Po, faleminderit, zonja kryetare e seancës. Në fakt nuk kam një replikë të veçantë, por kur dëgjon zotin Berisha që flet me kaq patos për barazinë gjinore, të mbushet mendja me gjithmendë se ke përpara kalorësin e barazisë gjinore në globë. Por zoti Berisha kam përshtypjen e shkujtuar shumë vonë për të folur për politikat shtetërore dhe sociale në fushën e barazisë gjinore, sepse pasi shkatroi liu i parë, se tani është sa liu i tretë ky, pasi shkatroi dhe u vuri dërmën qendrave shëndetësore, çerdheve, kopshteve, azileve, me devizën dhe teorinë e tij qeverisë Shqipëria viti zero, se gjithçka e kishte ndërtuar komunizmi, provoi gjithë ato tragjedi, jo vetëm fushën e barazisë gjinore dhe sociale, por tragjedi që i kanë paguar me kosto shumë të madhe në fakt shqiptarët, tani kujtohet dhe vjen këtu dhe flet si kalorës i barazisë gjinore. Jo Sali, edhe gjua që përdore sot këtu, nga kjo foltore, është dhunë vetë vetë mbi gratë dhe vajzat shqiptare. Një gjuhë ashpër, një gjuhë viktimizuese, një gjuhë zezë dhe që s'ka lidhje fare me çështjet e barazisë gjinore dhe as me avokatin që ti kërkon të bësh çështjeve të barazisë gjinore. Dhe të paktën tani në këtë lloj moshe që je, e vetmja gjë e mirë dhe i vetmi mesazh i mirë që mund të përçosh ti për shqiptarët, për gratë dhe vajzat shqiptare, por dhe për rinin shqiptare, është paktën të heshtësh minimumi. Sepse sa herë del këtu është një lloj sigur autori kthehet tek vendi i krimit. Faleminderit. Po zoti Berisha, për çfarë keni kërkuar fjalën? E dua për kohën në ekran. Në rregull? Shumë të shkurtër. Me një pyetje të vetme, ç'të shtyn ulusi të bëhesh bodyguardi e Diramës këtë javë? Unë e di, po më mirë, thuajau, hapjau zemrën kolektivit. Kaq kisha. Zoti Manja, ju lutem fjalën për ndërhyrje. Gjigje me qënë se bëri pytja. Sali, Edi Rama është në mandatin e tretë qeverisjes, sepse e votojnë mbi 800.000 shqiptarë. Dhe unë e kam përnder që jam shërbëtor në qeverinë Rama 3, shërbëtor i qytetarve shqiptarë. Shu që ri pa merak për këtë pjesë, unë jam krenar që jam pjesë e kësaj majorance dhe e kësaj qeverie. Faleminderit, fjala për ju, zoti Vasili.